I mirë këtë në, në transmitim drejt për drejt në thua i mirë më njës në ditë të premte dhe para, para pak ditësh, pra ditë në djelë janë zhvilluar zhjetet lokale dhe ne kemi mundësin të kemi tëftuar një nga kandidatët që shka qënë në qarkun e korqës për bashkin e kolonjës e tem Lumani, doktor, mirë mjë mëngjesi, mirë se na erdhe. Mirë mëngjesi, mi, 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 mi se u gjetë, falem dhe. Këna i si mi. që të, të kemi në studio, do të themi pak pas në kohë duke folur Si fillim për kandidaturën tuaj për këtë bashki dhe më pas se si rodhën gjërat deri në përfundim këtij procesi zgjedhor. Unë si, si cilin di idea për të bërë pjesë e koalicionit fitojmë për të kandiduar për bashkinë e Kolonjes? Unë kandidova nga koalicioni fitojmë duke dalë me primaret ë dhe si mediator si proces një proces përzjedhës, që kaloi në disa etapa deri në deri në... Në, në, primaret dhe për të dhënë kontributin tim në demokratizimin dhe në ruajtjen e së djathtës në Kolonj, kandidova me besim plot për në fitore me dhe gjeta mbështetjen e gjithë elektoratit kolonjar. E kishe patur ti ide më përpara apo erdhi kështu në praktikë Ma... ti Shumë njerëz, shumë dashamirës, dashamirës të mi e që më nxitën për, një për të patur një kandidat shumë njerëz të tjerë, shumë njerëz për të dhënë kontributin tim në këtë drejtim. Pavarësisht të rezultatit që doli, unë gjithmonë jam. Ka kaluar tek rezultati, që ndonë tek fushata, sepse ajo është një element shumë i rëndësishëm. Duke qenë se çdo gjë është zhvilluar në mënyrë demokratike, kanë qenë primaret që kanë vendosur që ti të kishe pa paraqesë kandidaturën tënde për këtë bashki, fushata si u zhvillua? Kam bërë një, një fushë që që ti ta paraqesim atë fushatën për të dyja kandidatët. Po, kam bërë një fushatë modeste, një fush, një fushat shumë të qetë, pa asnjë lloj problemi. E, jam takuar me shumë banor, jam njohur me problematika të e gjithë zonës ose krainës së kolonjës. Ndoshta vlen të sillim në vëmendje këto problematika sepse kur je në kontakt me të drejtë për drejtë me ta, e merr direkt nga burimi pjesën e problematikës dhe shtrirjen që ka ajo. Ndër problematikat kryesore në Kolonjë ishte problemi i infrastrukturës, më, që mund të sejmë që ishte shumë problematike në të gjitha fshatrat, si për uh, infrastrukturën rrugore, ashtu për ato të kanaleve të ureve uh, barda të bardajt zeza, për uh, qendrat e fshatrave, për pra pasarela kështë shumë problematikë, dhe unë zonët rurale, sepse sepse aty nuk është vendor, nuk nuk janë ndihmuar banorët e banor këtyre fshatrave. E sidomos e këtyre zonave që fola pak më lart. Me pas mbështetësit në këtë fushat, sepse janë edhe këta janë element shumë të rëndësishëm për ti për ti përmendur. Unë u stafin mbështetës. Unë u njoh me këto probleme, ë sidomos në zonat më të thella ose në zonat më të më, të, më pak banor që nuk ishte vendor, Më e mi me gjithse në të pakët në numër, të rinjë, sidomos që duan ndryshimin, që donin një të më të mirë në kolonjë, që unë me shpirti i falenderoj dhe po të isha në të pozicion, do t'i ndimoj edhe i bejthirë edhe këti kryetarit që u zgjotani, t'i ndimoj të rindë, të mos marrin rrugë e emigracionit, të mos kemi me shpopullim të atyre fshatrave, të ndimohen të rindë që t'i me të, të arsimuar nga lartë, të futen pa dalim e partjake në, në punë, një kosisht dhe ata që duan të bëjnë biznese, sidomos të bujësi e të ndimohen me kredit buta, të ndimohen me, me subvencionimet, të tjera, të tjera. Këshu që <clears throat> pavarësisht se si vete kjo pune e kandidimit, mua më më dhajnë që i më dha support, një që të, veçan, dhe një emocioni veçan, një përvoj, përvoj shumë e veçan, shume dhe veçan. mua më ka ndimuar jash zakonisht mirë, më ka rritur adrenalinën, por dhe, dhe dua me shpirt që uh, ato mbledet e kshilët bashkjak që behen të tani uh, shërëz dhe, dhe jota hapra, unë mendoj që në të marr pjesë në këtë mbledhje të Këshillit të Bashkuar, të më bëhet ftesë për çdo projekt vendim, për çdo problematikë që ka Bashkia e Shtekës, sidomos në drejtim të bashkëpunimit. Jam i afër për bashkëpunim me ditë. Pavarësisht se ti si kandidat. Shiko, unë nuk, nuk jam këshilltar, por unë mendoja që unë mendoja që në modelin tim, në modelin tim ishte të ishte që përveç kryetarit të Këshillit Bashkiak dhe kryetarëve të njësive të fshatrave, të kishtë edhe një përfajsi nga të gjithë shoqatat e e me biznesit, uh, bujësis, dhe dhe aty të jepesh mendimi ose të shpirës zëri i masë zëri. Përshin dhe të tjerë në pra vendimari, un, pra, në këshin i Pra unë mendoja që mendoj, dhe mendoja dhe mendoj që me shdo kusht, me shdo kusht, mbledhjet duhet të bend hapër dhe në qender të jetë në qender të vendimaras të jetë qytetarit dhe e krenaria e kërlonjës, të jetë kërlonjari që ti jap mendimin e bazës. Ja keni propozuar këtë këtë po e... ide kryetarit të i Isai. Po dhe, dhe në çdo takim në çdo takim që kam bërë me me banorët e kam shprejur këtë ide. Një kohësisht kam dashur jo vetëm të bëjmë këtë intervistë këtu, po kam dashur që gjithmonë gjithmonë të bëjmë një debat televiziv, gjithmonë një debat të hapur, konstruktivë për të mirën ose për një me, drejtim dhe menaxhim më, më të mirë të, të bashkisë. E patën mundësinë, u krijuam mundësia për nuk, të patur një debat televiziv me me kundërshtarin për para nuk nuk së na u ofrua as një opsion po, se nuk, pse, nuk mendoj, mendoj, që, mendoj, që mendoj që këta rivalët tan ose të emëruar nga kryeministri nuk na u ofruan ose nuk kishin kishin ajo për të realizuar për një debat të drejtë për drejtë. Më vjen shumë keq më vjen shumë keq edhe tani në çdo edhe tani mund të bëjmë një debat televiziv me për të mirën e kolonis, për për të mos patur me shpopullim, për të ruajtur kolonin, për të ruajtur traditat tona, për të ruajtur tokën tonë sepse atje po ndodhin gjë të çuditshme në koloni, ka problematika të çuditshme që atje po i rrëmbehen tokat e popullatës, po i rrëmbehen korijet, livadhet dhe po tjetërsohen, po mbillen pemtore, po bëhen panela djelore, e tjera, tjera, dhe edhe, edhe detrymisht të rinjë ose banorët e atyre zërën do t'ikin në emigracion, ose do të shpopullojnë në vendet më, do t'ikin në vendet të tjera, vendet të tjera të në përmjet migrimit. Ndërko, si të duke vota që more nga gjithë banorët e kësaj bashkije, duke marë parasysh edhe si u shbilua procesi i votimit, përqindja e votës, si ishte në pritë shmërit Tuaja. Ne bëm një garë jo të barabartë, kuptohet, ta pun. Kë, këto në këto zgjedhje ishte një garë jo e barabartë. Duhet të mendojmë se sepse ishte e tillë. Sepse bashkia në, në këtë garë ose në këto zgjedhje, që mund t'i quajmë zgjedhje, sepse unë mendoj se mund të ishin votime edhe jo të rregullta. ë në këtë garë të ata kundështar ose rivali im futesh me me pjesën e administratës bashkis, të bashkisë, të njësive vendore, por një, pospish, të një pjesë po, të votave, po një pjesë, votave, pjesë të vetë votave, vetë se pa ishën janë kërreth 400, po të që më zosh, me 3, kërreth me 1200, po të që më dhe një pjesë të administratës shtetërore, qëtërore, punojës <coughs> të shëndetsis, të arsimit, që ishën në presionë, se trusninë shtetërore. Apo që këshin interesë? Dhe të detrymisht, detrymisht, pëjmë në një gardë barabartë. Pra ndaj, unë mendoj populli duhet vërsoj edhe në qikë në përmjet debatit, në përmjet alternativave, në përmjet mendimit ndryshe, nuk u realizua do po të. Po të mos ishte njëri kandidim, të mos ishte isajt, ishte një kandidat tjetër, pra që nuk ishte këtë ndikimi dhe temit e ka administrata. Mendoni se mund të dilni të fitimtar në këtë zgjedhje? Unë në çdo po e, e mencoj unë tani. Po e më, në në tjë, dhe ju tini të bindur dhe ju edhe mund të gjurmoni ose të bëni sondazhet tuaja, isha i bindur që në të gjithë njësitë vendore isha i fituar, por por trusnia, por puna e administratës drejtorave, sidomos këtu drejtorëve të, të shëndetësisë, të arsimit e të tjerë të tjerë dhe të administratës ose ata përgjesat e njësive vendore, ben një, ben një trusnit i ashtë zakonshëm në banorët, në familjet, si në përmjet të ekonomike, që u thoshin që do të presin ndimin ekonomike, si përmjet njërzve të, të punësuara, po po shumë, si një raseve të punësuara në njërzve të punësuar do të po, eqim nga puna, e të tjera, e të tjera, do më thënë rase që ishin shumë fragrante, ose ishin shumë e djepin të, keqet të keqe të këtij procesi zgjedhor. Këto do falënderoni të në përfundim të gjithë këtij rrugëtimi. Ishte një rrugëtim që ju anisën me dëshirën e mirë për të qenë ndryshimin në në këtë bashki, edhe pse nuk arritë do të realizoni të dilni fitimtar, këto do falënderoni për këtë rrugëtim. Unë në radhë të parë i e falenderoj të gjithë popullin kolonar që më mir priti, më mir priti kandidaturën time dhe në, ka më ka dhënë sugjerimet e tija e kam e kam njohur problemat të tjera aty. Falenderoj atë, atë pjesë të elektoratit që më më, më votoi me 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 kushte të tëra të vështira, por dhe, dhe ata të cilët morën zhgënjim ose morën trysni, morën devijim të votës tyre, unë përsëri janë miqtë mi, janë kolonjarët e mi dhe unë do t'i do t'i kem gjithmonë në mbështetjen time dhe do t'i falenderoj vazhdimisht popullin kolonial që është një popull vërtet, është një popull shumë i mirë, shumë i edukuar, shumë i drejtë dhe po them një gjë që ajo shprehja që thonë që kushdo të varë nga e majta gjakete në kolonjë, nuk zë vend në kolonjë, por <laughs> nuk zë vend në kolonjë, por a i popull eshte shumë, shumë i drejtë dhe shumë i mirë, por trysnia e politikës, sepse edhe këto zgjedhje u bënë zgjedhje pothuajse zgjedhje politike kur unë mund të them me binën e plotë që Ne zvumë një poster tonin dhe posteri i krye ministrit në, në rapin në Leskovik për para hotelit që ka marrë. Në fushat e ishte pak e pa barabartë, në mënyrën se si u përsot. Posteri i krye ministrit, që shdo poster i krye këtu zhjet një kryetar bashkije dhe kryetar bashkije është për gjithë këtë krahin, këtu nuk ka, këtu bile mund të ishin dhe dy rival të të njëtës forcë politike, vetëm me, me alternativat të ndryshme. Me dy alternativat të ndryshme. Kështu ka. që s'kishe pëse të politizohesh ka shumë. Unë, unë gjithmonë mendoj ndoj që në gjdo situatë që t'i jetë në bashkin e Ersekës, në qovë se uh, votojt në këto forma, ka vështirësi. Sepse, në 15.000 banorë që ka Erseka, ashtu uh, e, e, elektorat që ka Erseka, votojnë më pak se gjysma, për shemëll, rrëth më pak se 20%. më pak se më pak. Detyrimisht, detyrimisht këtë pjesë e përbën administrata, punojësit që, që kanë njerëz të rreth rrotull e të tjera tjera, tjera kështu që pos mori pjesë në votime dhe dhe ata të emigrantët, sidomos pjesa tjera, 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 e emigrantëve e Është shumë e vështirë dhe unë mendoj gjithmonë që të dalë shfitus në kolonjë nga opozita, duhet të votojnë mbi 7500 banor ashtu pra nëse për, për persona shifra persona të elektorat. në njerëz që si kanë drejtë të ushtrojnë po shifra dhe... është shumë është shumë negative dhe pyetja e fundit <coughs> mendoni të kandidoni pas 4 vitesh <laughs> shiko uh, unë nuk e di dorë nga politika Jo se kam dëshirë të rikandidoj, por unë un jam për një alternativë tjetër dhe duat të them që aju popull kur të mos e unë bazë besimin, sepse atje ka opozit, edhe unë dhash kontributin tim për të mbrojtur demokracinë e brisht në Shqipëri, për të patur opozit, jo të kemi ato kshilat bashkja ake moniste, ose të kemi një kukull të venë aty për të drejtuar bashkin, unë jam do jem, gjithmonë dispozicion të ati populli. Mirë, falenderojmë pra për anin tënde në thua e mirë më njësë, ishte këna ne të urojmë suksese në punën tënde, si profesion, por dhe përsa për këtë politikës dhe frymës e dryshimit që ju e përkrahni në përmjetë forësës që përfajsoni. Falenderit ju, shumë, shumë falenderit ju dhe e, jam gjithmoni gatshëm për e, debate televizive, jo vetëm për këtë temë. Me këna i si, dhe në për, për të raur alternativa në mënyrë që popoli i gjërë të njëhet me mundësit që mund të ofroj gjithë kush, nëse kërkon që të jetë në drejtim të tij edhe në rang rajonal. Të falenderojmë dhe të urojmë suksese.